A jeni unt? Si n'dasëm po më duket. Si n'dasëm, a? Valla. Dasëm. Sa se kamera. Edhe çifti në krye tavolinës. Edhe çifti E kena feju, Santin e kena feju, po s'kum dasht me ju tregu se edhe në kishitar me dhurata, mos me bo harxhime. Mos me na vu në siklet. Po. E, që kjo është rubrika Pulat e Robertit. Po. Këto janë pulat nga Hepsi, nëse ka dikush që nuk i ka vizitu dy pikat e reja te Sami Frashëri edhe te Qafa, mos e leni pa shku. Shqipëri, në Tiranë. Në Shqipëri, në Tiranë janë hap do, po është hap edhe një e re, më duket ishte hap te një qendër tregtare, që s'po ja them emrin se duhet marrë me pagu ata. Normal. Ah, ashtu dhe. Plus na mos tarojmë Po të shkojnë te Meridiani se Ose u ja kena përmend valla duhet edhe Oh. atje. Në Kamzë janë të hap se Kamza s'ka çfarë më pagu se është bashki në vete, kështu që edhe në Kamzë janë të hap një pikë të re shumë të mirë. Janë fantastike. Janë shumë punëtor, s'po kemi punëtor, qaq pika janë të hapë këta. A pula këta kanë shumë, dhe i kanë kështu një ditë na ka i këtu në prova, kishim me këndi na ka i një e gjallë. E të nëzo, më në klajdo. Që që i bune? Që? Që kjo është? Nuk i kupla. Që ja kofshën? Shive ku i shkon te shala, i shkon dora, është te shala, direkt. Faleminderit Heps, që je me neve. Apo fillojmë me Meridianin. Ti e ki, a? Po, I dy diçka... Po, po, A? Ko të jam të ka shpesh tu në Robert Kosovë, çdo fundjavë. A po, a? A për sa të një të ardhe, a? Ko të jam të A të që të përshkon Gjakovë, a? Allah, mirë që së kërë Big Brother të Kosovës, se që që ta kalë shumë. S'ka gjatë se kam me pas të reja shpet, te i Top Channel-i. A po, a? Po, a? Shujmë. Hajde, shkoj. Kush ka me thirë Meridianin? Të ka thirë në telefon personi me cilin e ke ndarë puthjen e parë në jetë, pa prit mas. Po. Çfarë bisede zhvillohet? Që ma përmenë ti mu parë sa kujtohet puthja e parë, që pas ka pas një... Zhvillohet... Edhe një dy herë në të bënzilja. Do bëj dhe Meksiku. Ti tash kena tregu neve edhe shikuesve të Robi Blakut të vetë, çka ki me fuet me të vetë. Valla se maj men, po hajde ta kujtojmë edhe i herë. Çka që, a? Me kujtu edhe i herë. S'pe morë me në djali. Duhet me kujtu edhe i Shumë, herë. ma, një veç a tha, Ke ko ka karatist, në të mos ditë mi thonë avanturist, a? Ke ko ka karatist, Shkoj bro me Klajdin. Klajdi, po të thrasin nga Top Channel. Edhe po të thonë se duhesh me u kthy në Big Brother prap sot. Përgjigja jote është që tha, kur kanë interes që sa shpejt e morin lidhjen që ta Top Channel. Direkt zgjidhja. Alo? Që se ta afron. Afron? Klajdi? Po, po jemi në xhirime të në Klan Kosovë. Dhe na kena Big Brother. Jo, këtë të Robi Plakës këtë vetë. Po e kemi një rubrik këtu nga Hepsi që... Jo, s'na pengoni, të më puna. Po qemi një herë. Top Channel. Ta kur throsi... Kujdes telin, Klajdi, Klajdi, kujdes telin kur e shtrin. E djallë po, valla. Po. Po, po. Po me vrap, e diskuton ti, ja. Marrë këtë Berti këtu dhe me vrap. Ku me vrap, o vlla? Ke Big Brother, pra? Po. Me vrap, erdha. Ti e ke lexu kontratën, 2 javë ke rejt. Me kontratë ki me punu në Heps. Me të ushë ka të po, ti po, ti po. Jo, po, edhe a kishe shku me qef? Me knaqësi më të Me knaqësi më të madhe, po. Do ishta hipokrit nëse do thoja që s'do Edhe tash që ke kthehesha. dalë pak i ke po nga jashtë, qa kishe bo? Ato që kam bërë herë dy. Do më do hajam shumë, do qeshjam shumë, do këndojam shumë, do isha po vetvetja. Shumë pozitiv ke qenë, shumë, na thojmë Kosovë, nanush ke qenë edhe nuk i konvenon produksionit. I urt, bre. Kur, A? I urt. Zban. kur mos thoj kur, nuk e dihet. Për çfarë? Po e kam me një gjithçka. prap. Për çfarë? Qa kemi për Santin? Ti kemi lexu. O, për E ka, Santa e ka Claus. shky Mos e pyetjen. ndryshoj. E ka shky pyetjen. Që? Santi, ata boj pyetjen që ma ke lon ti apo pyetjen që desha me bo une? Qato, qato, qato. Se është jeta, që me më lon pyetjen se me ja bo. Robert, a t'ja bëj Ja si kjo atje në Shqipëni në emision a diçka, ja bon ato pyetjet e tuja. Okej. Këtu e kemi me kontratë. Hajde. Sant, të është haku Instagrami dhe po t'thërret në telefon personi i cili ta ka haku. Duke të kërku 10.000 euro. Çfarë do i thush ti atij? Ma shumë po, po më pëlqej ka pyetja jote. Alo, pa më tregu. E cilën ja kështë voti? Ja, ja. Ja, Hajde bre bëma Po, pi. jo, jo, Hajde nuk ka bëma, dyshim. se qyre. A ti shi Jo, vesh, si tremët? Kështë synja, dhe? U, u konsumu tash, ja, iko. Po mos ta kisha thonë këtë pa. Publiku këtë e dënë tash. Unë e jep edhe këtë përgjigje. 10.000 euro po, jepa? Edhe, edhe të. Edhe 10.000 euro jepa? Jo, 10.000 euro se jepi, po edhe më Bëjnë një marrë. pyetje pa pare, be, bëjnë një pyetje ku s'po merren pare se këta që Mos u prekëm pare. Po pse, pse për premin e kam vure edhe me Valonin, kur janë duke diskutu si janë të fol pare e trashin zonin të pare. Pse e trashni të pare shumë? Se i dojnë pare, të vëlla. I dojnë pare. Hajde, Ersan. Hajde dhe. Po, ata bona pyetjen, ai kishe dhënë 10 çaj çaj ishe përgjigj. O, le ta kojnë sa dojmë, ka pres pyetjen tonde. Që shkesh të pyetja eme. Ja, ja, që ato që dashtë më ma bo, hajde. Ja, s'kam Ja, s'pas ke pas kur far pyetje, s'pas ke pas. Kush? S'pas ka pas kur far pyetje, po le. Zgjidhe. Ka për shembull. Koc ka tret, reni dytë. Pyetja, flakën zetër këtu. Për sa pare? Pare! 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 Do me thonë, a pe bën? Mua betin? Apo Që? Po t'thirin. po thirrin telefon. Edhe janë të thirr për kënë Kosovës. Do me thonë edhe 10.000 euro. Alo. O, sa dek. Sa dek. O, be, në shka, se se epizoda 3 që për na futësh lidhje. Qysh, Telefonën qysh që jo. penalti, alo, po... Krejt, mua betit pinika kjo edhe me këta topçanerit. E qysh ti, je lidhje tona, shka? Po nxere be njerë pi murit edhe shtene, losht kam. Hajt. Na ka ndodhë një, na ka thirrë dikush para tri jave një që sadiku, s'di që ka qenë puna muhabeti, alo por e në lidhje. Që tash? Sadik, janë problematik të sadik. Alo. Lali? Qyre, 10.000 euro unë kur nuk të japi. Maje Instagramin se biseda fundit është me nuk Ah! Natën e mirë. Ti mirë. U kry çdo sen. Ko. Hajde edhe unë e Për një ma me klojtë. Por zotë. A shë që së mbesove? Ja, unë e mo, veç me Meridianin foli. Po se kjo najti ofër ashtu të këqyrë. Jo. Ke, ke pa ashtu, jo Klajdi. Po, qashtu. Qa ka për mu? Unë se Klajdi e ka. Të thret në telefon personi i fundit që ke pasur një date me të. Çfarë do flisni? Robert, më falë, se Tregon të ndërpres. Thuj ta bëj të pyetjen në role që i bën këtë dublim, se i qanë. Sikur e tu i dublu, role që ti bën. Robert, të thret në telefon personi i fundit që ke pasur një date me të. Çfarë do të flisje me të? S'ka pas telefon, më dalë, më të S'ka pas telefon. Që ato si unë të i lajmru që dy muj se ta blema, një. Alo. Po? Shtatë zonë. E qysh? O, sa dek? Po, mo, bre, los jam e qysh e ndrej ka zonin si femën. Pse be, po, mo, zemë si të, jetë të ma prishë emisionin, as kom shumë termin. Po, ani, kena dali, tha, me bo, sune, dalë ka njën me Sadikën, po. Ama me thirë, mos thirë. Hajde. E ndroj zonin, a? Që ku e ki unozën për Santionën, edhe jo. Ah, Djem ishte knaqësi, u Kënaqësi për knaqëm. ne. Shumë faleminderit. Jeni të mirë se ardhur, sa herë të vini në Prishtinë, këtë numër harone. Meridiani Jo, po s'muni, s'muni me marrë lidhje se Sadiku është aty takon. A keni me përshëndet dikën? Jo, në kam Santin për përshëndes. Faleminderit Santi për pyetjet. Faleminderit Meridian. Tu ka tek, Shumë. edhe hallalli koftë. A do njem që shtu zdërzona, po, heq. Po, bashkë më pëlqen. Më që më starojmë të shkojmë deri në Meridian. Me që jam po të përshëndes dhe unë, Santi, komplimente shumë. Faleminderit Klajdi. Të lutem. Po, Gjithashtu. po, se po dini më shku në Instagram. Me qarë jam tash. Po, dhe pse... E, diaspora na përcjell tanë kohën edhe i kemi Loçka, Loçka Mana. I falenderoj nga zemër zemra. Për këtë juve edhe për këtë shqiptarët ku do që janë. Shifemi të djelën tjetër. Në Robi plaket ku të bëj trapi vetë.